Përfaqësues të institucioneve, aktivistë dhe donator diskutuan mbi strategjinë për drejtësi tranzicionale. U tha se Kosova ndodhet në një moment kyç, ku duhen adresuar sfidat dhe mundësitë e procesit të drejtësisë. Ministrja e Drejtësisë, Albulena Haxhiu, tha se me miratimin e kësaj strategjie, Kosovës i është krijuar një kornizë e rëndësishme për trajtimin e shkeljeve masive të drejtave të njeriut dhe krimeve të luftës. Përmes kësaj strategjie, edhe një herë afirmojmë angazhimin tonë të përditshëm për ndërtimin e themeleve të një të ardhmeje të drejtë, solidare, por edhe të barabartë. Bakis Firca nga divizioni i kësaj ministrie tha se në këtë strategji përfshihen 4 parime të planit të zbatimit e që për këtë plan janë dorë 15 milion euro për 3 vite. Ka qenë një proces jashtëzakonisht i gjatë, ka kaluar mbi 3 vite që jemi marrë me hartimin e këtij dokumenti strategjik. Këtu ka pasur edhe të mirat, edhe ka pasur aspekte pozitive, por ka pasur edhe vështirësi, por megjithatë ne kemi arritur me e draftuar një dokument i cili mund të them me plot bindje është dokumenti i vetëm i cilën në një formë ose tjetër përmbledh për atë sa ka qenë mundur gjithë aspektet e veprimeve dhe angazhimeve tona në fushën e drejtësisë tranzicionale. Më 13 qershor, Qeveria e Kosovës ka miratuar për herë të parë strategjinë për drejtësi tranzicionale.